Deutschkurs für Albaner. Präsentiert von Dietschka Red Deutschland. Niveau A1, Lektion 32. Artikel im Dativ. Artikuit në rasën dhanore. Në tabel janë të paraqitur artikujt në nominativ dhe në dativ. Pra kemi tre lloje, peshtim të artikel, unbeshtim të artikel dhe negativ artikel. Nga njëra anë, nga e majta janë nyjet në emërore, nga ana e djathtë janë nyjet në dhanore. Mundohuni ta mësoni përmendesh këtë tabelën, sepse do ju duhet shumë për të mësuar më së miri kur përdoret dativ dhe kur përdoret nominativ. Rasa dhanore i përgjigjet pyetjes vem. Vem përkthehet në shqip kujt? Rasa dhanore, pra dativ, përdoret kryesisht për personat, pasi tregon për kë kryet një veprim. Por mund të përdoret në raste të rralla dhe për sende. Le të shohim një shembull. Beispiel: Ich gebe den Blumen Wasser. Pra në këtë rast kemi të bëjmë me një send, pra me lulet. Unë i jap luleve ujë. Lulet në këtë rast ndodhen në dativ, në rastin dhanore. Die Blumen, pra është në plural, në shumës, dhe në rastin dhanore bën den Blumen. Bestimmte Artikel im Dativ. Artikujt e caktuar në rasën dhanore. Mia erzählt eine Geschichte. Mia erzählt dem Kind eine Geschichte. Mia erzählt dem Kind eine Geschichte. Mia është subjekti në nominativ, pra në rasën emërore, dem kind objekti në rasën dhanore, pra në dativ, dhe eine Geschichte objekti në akuzativ, pra në rasën kallëzore. Po ta shihni, fjalia mund të qëndrojë dhe pa objektin në formën indirekte, pra në dativ. Mia erzählt eine Geschichte. Pra Mia tregon një histori. Mbi kë bie ky veprim? Pra veprimi bie mbi fëmijën, pra historia po i tregohet fëmijës. Prandaj ndodhet dhe në dativ. Pra duhet i bëni gjithmonë pyetjen kujt? Das Kind, fëmia. Në dativ dem Kind, fëmijës. Das Baby ähnelt dem Vater sehr.
Der Vater war bei dem Vater Arbeit. Vorschnja, Schumenjasme, Mebabane. Tom hilft der Nachbarin. Tom, Dichmon, Fchinien. Der Fakt ist, dass die Rassen Kalzore. Porno Germanisch, Folia helfen, Schöcherö, Dichmon, Garasa, Zanore. Der nächste Rass ist ne Dativ. Du hast keine Parasysche, ne dieser Rasse, Germanisch, die andere schon, ne Schipia. Der nächste Rass, Fjalia, Dichmoi, ne Schipisch, ne Kalzore, ne Germanisch, Dichmon, ne Zanore. Du hast so nicht permendisch. Unbestimmte Artikel im Dativ. Artikel der Pazaktuar in der Rassen Thanore. Ich bin gestern einem Fußballclub beigetreten. Unju Baschkova tje një klubi futbolli. Der Fußballclub, ein Fußballclub, einem Fußballclub. Pra, në rrasën dhanore, kthehet në einem Fußballclub. Mund t'i ktheni tabelës në fillim për të parë mbaresat. Mia schenkt einer Freundin ihr Deutschbuch. Mia dialuron librin e saj të gjermanishtes një shoqe. Pra, die Freundin, qinia femërore. Si artikulli pacaktuar, eine Freundin. Në rrasën dhanore, eine Freundin. Ich renne einem Auto hinterher. Un vrapoj pas një makine. Pra, pas kujt, pas një makine. Das Auto, ein Auto. Në dhanore, einem Auto. Negative Artikel im Dativ. Artikuit kundërshtues në rasën thanore. Er kam zu keinem Ergebnis. Në këtë rast, në fakt, pyetja që duhet bëjmë nuk është kujt, por është në çfarë. Ai nuk arriti në asnjë përfundim. Pra në çfarë nuk arriti në asnjë përfundim. Dhe në Shqip, kur bëjmë pyetjen në çfarë, kemi rastën dhanore. Noch etwas Zeit? Dann empfehlen wir euch unsere Social Media Kanäle für mehr Videos und andere interessante Inhalte. Genießen, teilen, abonnieren. Duke ju falendëruar për shikimin, ju ftojmë të abononi në faqen ton YouTube, si dhe të na ndiqni në komunitetin ton Facebook dhe Instagram. Nëse ju pëlqeu video, sigurisht mund t'ia shpërndani atë dhe miqve tuaj të cilët janë duke mësuar gjermanisht. Mirë dëgjofshim në leksionin e radhës.